Po në të vërtet po hyre në vorbullën e tifozëve brenda. Dhe po i ngacmove, zëre sikur ke çpuar diçka dhe do plasi një batare e madhe, ke dy rrugë, ose do futesh dhe do dëgjosh çdo gjë, ose mos u fut fare, mos i prek, lëri në atë habitatin e tyre dhe lira vetëm rinë distancë.